tonë, mbrojtjen e të drejtave të njeriut dhe të drejtave civile, të drejtat e komuniteteve joshumicë, garantimin e dinjitetit njerëzor dhe barazinë për çdo qytetar, pa privilegje e favore. Këto janë udhërrëfyes për çdo vendim që marrim, për cilëndo reformë që nisim, për secilin aktivitet që bëjmë. Kosova sot, të nderuar deputetë, të dashur qytetarë, është më demokratike dhe më e sigurt se kurrë më parë. Institucionet tona sot janë edhe më të besueshme e më të qëndrueshme. Kosova është rreshtuar në anën e paqes, të drejtësisë dhe të aleatëve të saj demokratikë. Aleanca jonë me Bashkimin Evropian, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Mbretërinë e Bashkuar, me NATO-n dhe me vendet mike nga Kanadaja e deri te Japonia, nuk do të lëkundet, sepse ky bashkëpunim nuk është thjesht strategji, është vlerë. Sepse ne nuk jemi vetëm pjesë gjeografike e kontinentit evropian, por pjesë e vlerave politike të tij: lirisë, solidaritetit dhe barazisë. Në katër vitet e ardhshme do të forcojmë aleancat: do të investojmë një miliard euro në mbrojtje, do të rekrutojmë ushtarë të rinj, do të shumëfishojmë numrin e oficerëve, do ta funksionalizojmë fabrikën e municionit, do të zhvillojmë industrinë ushtarake të Kosovës dhe do të prodhojmë dronët luftarakë Made in Kosova. Do të vazhdojmë të mbështesim fuqishëm Procesin e Berlinit dhe tregun e përbashkët rajonal mbi bazën e barazisë dhe të përfaqësimit të barabartë, sepse besojmë që fqinjësia e mirë evropiane dhe bashkëpunimi rajonal i kontribuojnë si paqes, ashtu edhe sigurisë. Do të punojmë me këdo që shtrin dorën e bashkëpunimit mbi bazën e respektit të ndërsjellë. Normalizimin e marrëdhënieve me fqinjin tonë verior, Serbinë, do ta ndjekim përmes dialogut konstruktiv e kreativ, përmes Marrëveshjes tonë bazike të Brukselit dhe Aneksit të zbatimit të Ohrit. Por, siç kemi vepruar në katër vitet e kaluara, normalizimi është çështje e rregullimit të marrëdhënieve mes dy shteteve, pra si raport bilateral e i jashtëm, e jo ndërhyrje apo përzierje në çështjet e brendshme. Qeveria do të mbrojë dhe zbatojë Kushtetutën dhe ligjet në fuqi në çdo cep të vendit tonë. Të nderuar deputetë, Qytetarë dhe partnerë ndërkombëtarë, Në mandatin që po shkon, Kosova dëshmoi se është shembull i demokracisë dhe i zhvillimit në rajon, me rritjen më të madhe ndonjëherë në të gjithë indikatorët e demokracisë. Tani është koha të tregojmë se jemi shembull i inovacionit dhe i drejtësisë efikase. Në këtë mandat, reforma në drejtësi do të hyjë në fazën e saj vendimtare. Do të vazhdojë lufta kundër korrupsionit dhe ligji do të zbatohet pa frikë dhe pa favore gjithandej Republikës. Reforma në drejtësi nuk ka qenë vetëm synim; ajo ka nisur të bëhet realitet. Ligji për Byronë